Një shtator ishte paralajmëruar se do të ishte data kur do të fikte sinjali analog për Tiranën, Durrësin dhe Vlorën, por autoriteti i medjave audiovizive ka vendosur të shtyjë afatin e ndërprerjes së transmetimeve edhe për një muaj. Në një deklaratë për media, kreu Jamas deklaroi se ky vendim është marrë pas një sondazhi të bërë, në të cilin ka rezultuar se shumica e shqiptarëve vijojnë të shohin ende transmetimet analoge. Ama gjithashtu ka kërkuar informacion nga operatorët ekonomik në treg, lidhur me sasinë e dekodorave që disponojnë. Autoriteti medjave gjatë kësaj periude ka kërkuar informacion nga institucione publike, por ka zhvilluar dhe një sondazh me një kampion prej 1600 qytetarësh për të marrë një informacion sa më detajuar për mënyrën me cilën ata shikojnë transmetimet audiovizive dhe ka rezultuar që ende një numër shumë i lartë qytetarësh vazhdojnë të shikojnë në transmetimet analoge. Si dhe duke vlerësuar faktin që në qarqet Tiranë-Durrës banon gjysmë e popullsisë Shqipërisë, me unanimitet, bordi i AMS ka vendosur shtyrjen e afatit të mbylljes transmetimeve analoge në qarqet Tiranë-Durrës-Vlorë me 30 ditë. Operatorët ekonomik në treg, kryesisht platformat audiovizive, të cilat tregtojnë dekoderët vënë në dispozicion, të japin informacion në mënyrë të përsëritur lidhur me sasinë e dekoderëve që disponojnë. Bordi AMS vlerësoi se shtyrja e afatit me 4 javë nga njëra anë do të krijojë mundësi qytetarëve të marrin masat e nevojshme në mënyrë që të përfitojnë shërbimin audiovizivë, dhe nga ana tjetër, operatorëve u jepet mundësia të realizojnë një shërbim më të mirë ndaj qytetarëve.